Në një fermë në fshatin Sazli të komunës së Ferizajt është konfirmuar rasti I pari I sëmundjes së lijes së deleve. Rasti u konfirmua nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë, pasi që pronari kishte njoftuar veterinarin se kishte hasur disa njolla në trupin e disa deleve. Sipas informatave nga pronari, I cili nuk dëshiroi të prononcojë për Kosova Press, 3 nga delet e tij kanë urdhur, por 5 të tjera janë në karantinë të plotë, ndërsa 97 prej tyre janë në fermë. Sipas tij, AOF do të asgjësoj të enjtën edhe delet të cilat nuk janë të sëmura dhe do të kompenzohen me një shumë të arsyeshme nga Ministria e Bujqësisë. Rasti I dytë është konfirmuar edhe në komunën e Gjilanit. I njëjti para kamerave tha se delet e sëmura I ka blerë në treg dhe nuk e din prej ardhen se prej nga kanë ardhur. Sipas masave të AOF-it ndalohet shitblerja atyre në treg dhe gjithashtu lëvizja atyre e lirë. Nëse ka ndryshim të gjendjes së tyre, pronari duhet të njoftojë veterinarët. Por çfarë është sëmundja lija e deleve dhive? Lija e deleve është një sëmundje shumë virale ngjitëse e cila është më e rënda për këtë specie. Simptomat janë temperaturë e lartë, humbje oreksi, rrjedhje nga hunda apo goja dhe gjithashtu disa pika në trup. Ajo transmetohet me kontakt drejt për drejt me kafshët e infektuara. Kjo sëmundje nuk përbën rrezik për njeriu, e cila nuk transmetohet nga kafsha tek njeriu.